të sotëm, dy të lije janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe më pas sherri ka agravuar në përdorimin e thikave. Këto janë pamjet nga vendi i ngjarjes ku ka ndodhur pra ky konflikt deri në përdorimin e armëve të ftohta në lagjen Skënderbeg të qytetit të Shkodrës, pasi janë dy të rinj, njëri moshës 22 vjeç, ku duhet teksuar se konflikti ka qenë i çastit, ndërsa policia tashmë ka identifikuar autorin dhe është në kërkim të tij. Por çfarë ka ndodhur saktësisht? Përshëndetje Ergys. Por Artil, përshëndetje. Në fakt është një plagosje e cila është regjistruar rreth orës 9:10 minuta në lagjen Skënderbeg në qytetin e Shkodrës, ku nga sa kemi arritur të mësojmë edhe nga vendi i ngjarjes, por edhe nga dhënat e policisë së Shkodrës, tashmë është identifikuar autori i kësaj ngjarje, i cili dyshohet se shtetasi Anton Gjergji, 26 vjeçar, ndërkohë që i plagosur ka mbetur shtetasi Amardio Gjoka, 22 vjeç, i cili është banues në fshatin Hotiri, njësisë administrative Rethina, në territorin e bashkisë së Shkodrës. Mendohet që të paktën nga dhënat që kam nga vendi i ngjarjes, dy të rinjt kanë qenë bashkë në një lokal, duke diskutuar me njëri tjetrin, më pas në agravime sipër situatës janë konfliktuar dhe më pas autori ka marrë një thik dhe më pas ka qelluar në drejtim të 22 vjeçarit, i cili edhe për shkak të distancës së shkurtër, pasi lagja Skënderbeg është në afërsi të Spitalit Rajonal Shkodrës, 22 vjeçari është dërguar menjëherë në Spitalin e Shkodrës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia ka identifikuar tashmë autorin e kësaj ngjarje, ka shpallur në kërkim 26 vjeçari, ndërkohë që motivet e sakta nuk dihen se cili ka qenë shkaku i debatit mes dy të rinjve që ka quar edhe në përdorimin e armës së ftohtë tip thik ndaj të cilit është qelluar ndaj 22 vjeçarit disa herë nga 26 vjeçari i cili është shpallur në kërkim nga ana e policisë së Shkodrës. Ndërkohë, Ergys, personi shpallur në kërkim dhe i identifikuar nga ana autoriteteve të policisë vendore në Shkodër, është një person që ka pasur procedime të mëparshme, apo? Jo, Nertil, nuk rezulton si një person me precedent më pashëm penal në skedaret e policisë së Shkodrës. Mendoa që gjithçka mund të jetë edhe për motive banale, megjithatë ngelet për të parë edhe përfundime që do të nxjerr grupi hetimor i policisë së Shkodrës ai takon kësaj plagosje të regjistruar në lagjen Skënderbeg në mëngjes rreth orës 9:10 minuta. Dhe çfarë ka quar në konfliktin mes dy të rinjve që është dashur dhe përdorimi i mjeteve dhe armëve të ftohta. Mirë, faleminderit Ergys.